Pas 8 tetorit, ky objekt nuk do të ekzistojë më. Dikur objekti i lirisë në hyrje të qytetit të Prizrenit në rrugën Prizren-Suharek do t'i lëshoj rrugë zgjerimit të rrugës. Qytetarët mendojnë se kjo hapësirë pas rënimit do të përmirësoj trafikun. Subili tash në Kosovë, ku të bëhet 2 ora. Peja që punë me shkuën, se shkuën shpi, bëjnë 1 orë. Me kërë, ka kolonë, bëjnë, së pojë shumë kërë. Po ka qenë objekt për para si objekt afarist, mirë po ndërko që duhet më rënuë, duhet më nëjfar parku, nëjfar... Po më miru konë me zanu rrugën se parking nuk ka venë, këtu është venë i vogullë shumë, për mendimin tim. Po më shumë të zgjerimi rrugës, ndëme që është duftë edhe parking, po s'ka nevoj këtu shumë qender është. Po dhe parkingin e kemi aty, rruga më miru konë, për mu. Ideja mirë është edhe rruga zxanuat atje. Me gjithë se që këtë trotuar e shumë gusqyre neve të treve së prazirë. Vendimin për rënimin e objektit të liris e mori unanimisht bashk me opozitën edhe asambleja komunale. Po, kjo ka qenë një vendim unanim i gjithë antarëve të kuvendit, kur është ardhë për propozimi për shpronësimin e kësoj ndërtese, në fakt për shkakt zgjerimit rrugës edhe për dhe një shesh që do t'i hyndë në punë qytetit Prizrenit. Objekti në fjalë ka qenë nën kompetencat e AKP-s, por pas një kërkese nga ekzekutivi, ajo është rikthyer në pronë të komunës së Prizrenit. Është planifikuar të ndërtohet një rreth rrotullim në daljet Prishtinës, do të bëhen dy kursi, rregullohet komplet komunikacioni edhe stacioni autobusave edhe pjesa e taksive, domethënë ka ndërhyrje në këtë infrastrukturë, domethënë prej objektit të lirisë deri te rreth rrotullimi që është në Bazharane. Si pas lamajt në brendit të rreth rotullimit në Bashdërhane, do të vendoset edhe ikona e vrapuese së Prizrenit.